Tani, me qënë realist fare, nuk pat ngelur hatri, pa u mërzitur. O, zhe, di qëpë, unë prej tani që do më bësh një kamera të fshetë. Jo, nuk është fare kamera të fshetë, po të jemi realist, Aulona, pavarësisht se kemi punuar bashkë, nuk e gjithë si prezantuese. Njërëzit thonë lartë e poshë që ty të kam bajtur Fatma në ekran, më të nuk është se i e... Ku di una si gazetare, pyetjet që ti bën. Po unë pranoj këtë, si mendim. Unë e di shumë mirë që jo të gjithë njerëzit mua më kanë qejf, jo të gjithë njerëzit më duan, jo të gjithë njerëzit më pëlqejnë në ekran. Kam mendë që edhe unë kur shikoj veten time ose kur shikoj gjërat kaluara, nuk më pëlqen dhe do doja të isha shfaqur më ndryshe. Kështu që unë e pranoj mendimin tënd dhe jam shumë okay me këtë gjë. Edhe ti mua nuk usëm pëlqen dhaj shumë, po hajde, nuk është e di këtë fotë mirë që kanë marrë. Si prezantues. A, si prezantues. Si prezantues, ose ka diferencë, njerëzit pse nuk kuptojnë, Ronaldo, që ti jesh gazetar, apo të bësh punën backstage, apo ti jesh autor, është një gjë, dhe të dalësh në ekran, në rolin e prezantuesit, moderatorit, të showmanit, showgirlit, është komplet tjetër gjë. Jo që të mund t'i duhet t'i bësh të gjitha, ka personaje që mund t'i bëjnë gjitha, po ka personaje që qëndrojnë shumë mirë backstage, edhe pse përpiqen me forcë që të dalin para kamerave. Dalin, po, nuk janë aty ku duhet, e si më bëja shaka, nuk është kurasti jo, se do t'i mua më pëlqen edhe në ekran. Ka të tjerë që janë shumë të mirë në ekran, por nuk mund të jenë autor të mirë, kuredaktor të mirë, gazetar të mirë, kështu që gjërat se ka dalë dhe modës, sot është më e modës të jesh autor se sa moderator. Më duket sikur është status, u bë autor, do bëhem dhe unë. Tani të gjithë gazetarët apo komentatorët janë autorë. Dhe çfarë bëjnë? Shohin pak jashtë, pak kolegë dhe quhen autor emisioni. Ka pëlqyer kur ky titull, gjithsesi tek titrat e kanë vënë se kur e vënë atje pse mos ta vë dhe unë. Tani ka një pyetje tjetër Aulona që shqetëson mbar shqiptarin. Zoti madh shqiptarët. Dhe kjo nuk është as shitja e detit. Mua pëlqen vetja aty dhe po e shoh në ekran, në atë monitor. Në final. Domthonë është një pyetje Aulona që thash që që thonë gjithë shqiptarë, dhe kjo nuk është as shitja detit, as ekonomia, as zjetë 25 prillit, as teja me Beartin, por pse dreqin vazhdo në bëm palesta, kur e bërë si burë, mi gotë? Po së më pëlqen më njeri dhe më njerës, po vdes, më mbaroj, fare që të jem me muskuj, edhe pse për mua është një randë shumë e madhe dhe të lidhësh muskujt me të qenit si burë, se i bje që ti që je pa muskuj e si grua pra. Kështu që këtu jemi okej, jemi një burë që jam unë dhe një grua që është Ronaldo. Apo jo, rrisi... Ska ma si ta presë montazhës, nuk bidet. Ja, prije, ti, po, ta të regoj mirë unë.